Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës bënë të ditur se këtë të premt parashihet të mbaj mot me djedh, pjesërisht i vranët, në përviset larta ka mundësi edhe për rriga lokale të izoluar shiu. Nërsa temperaturat minimale do të mbahet nga 6 deri 8 gradë Celsius, e ato maksimale të ditës parashihen të lëvizin ndërmjet 18 e 22 gradë Celsius. Do të fryjë erë kryesisht nga veri lindja e lehtë deri në mesatare. Ndërkohë që pasqyra më e detajuar, kur është moti në vendin tonë, qyteti i Rauvecit, mot i vranët, pas dite i këtjelët, temperaturat më të larta 19 gradë Celsius. Gjithashtu edhe Prishtin, edhe në Prishtin, moti do tjetë i ngjajshëm, temperaturat më të larta 17 gradë Celsius. Në Tiran, moti do të jetë i këtjelë, temperaturat më të larta do të arinë gradën 24, ndërko që Shkupi me të reshurat të lehtë të shiu, temperaturat më të larta 19 gradë Celsius. Moti Vranët parashijet edhe në Stockholm, ndërka që temperaturat më të larta do të arinë 14 gradë Celsius.